Diplomatë SBA dhe Britanisë kanë sparkuar në Spak 2 orë para nisjes së gjyqit ndaj Amar Bermaltezit dhe ortakut të tij Fatmir Bektashi. Dy ditë pas masës detyrim paraqitje për ish-kryeministrin Sali Berisha dhe arrestimin e dhëndrit të tij, të cilët akuzohen për privatizimin e ish-kompleksit Partizani, përfaqësues të ambasadës së SBA kanë shkuar sot në prokurorinë e posaçme. Në ambientet e Spak është parë të mbërrinj një përfaqësues i ambasadës së Britanisë së Madhe. Kjo lëvizje vjen 2 orë para nisjes së gjyqit në GKK ndaj Maltezit dhe ortaku të tij Fatmir Bektashi. Gjykata nuk ka caktuar ende seancën për ish-kryeministrin Berisha, kjo për faktin se nga oficerët e policisë gjyqësore nuk kanë pritur njoftimi se Berisha ka marrë dieni për masën e sigurisë ndaj tij, detyrim paraqitje dhe ndalimi daljes jashtë shtetit. Ish-kryeministri nuk pranoi të takonte oficerët e policisë gjyqësore në mbrëmjen e së shtunës, kur ata mbërritën në selinë e rithemelimit dhe nuk ka pranuar të firmosë se është njoftuar për masën e sigurimit ndaj tij. Lidhur me çështjen e kompleksit Partizani, Spak arrestoi Nerina Siamar Bermaltezin, ndërsa Sali Berisha dhe Fatmir Bektashi janë ndaluar të udhtojnë jashtë shtetit dhe detyrohen të paraqiten në policinë gjyqësore. Sipas Spak, ish-kryeministri Sali Berisha ka kryer korrupsion pasiv në bashkëpunim me Siamar Bermaltezin, bashkëshortin e vajzës së tij, ndërsa ka ndërmarrë veprime konkrete në miratim ligjesh dhe aktet nënligjore për t'i përshtatur sipas nevojave të 5 familjeve pronare në kompleksin sportiv Partizani, ku përfituesisht e drejtë për drejtë edhe dhëndri i tij. Sali Berisha kreu veprime aktive në kontrole administrative për të ushtruar presion dhe dha urdhra konkret për përfundimin e procedurave të privatizimit në favor mes të tjerëve dhe të Maltezit, bashkëshorti vajzës së tij. Po ashtu Spak deklaroi se ish-kryeministri Berisha kreu veprime aktive për të vendosur në dispozicion të Maltezit struktura të ndryshme të administratës shtetërore për realizimin e procesit të privatizimit të pronës shtetërore. Maltezi dyshohet se ka kryer korrupsion pasiv në bashkëpunim me vjerrin e tij, Sali Berisha, duke shfrytzuar pushtetin e tij si kryeministër, duke përfituar nga privatizimi i terreneve dhe objekteve sportive, nga ndryshimi i destinacionit nga zona sportive në zona banimi, shuma të konsiderueshme në cilësinë e investuesit nga shoqëria Home Plan SHPK, pa investuar në të, si dhe përfitime të marra para se të deklarohej si bashkortak në këtë shoqëri. Ndërsa në bashkëpunim me ndërtuesin Fatmir Bektashi, Maltezi dyshohet se ka kryer pastrim të produkteve të veprës penale, duke u paraqitur si investitor në punimet për ndërtimin e bllokut të banesave, ndërkohë që nuk rezulton të ketë investuar, duke kryer veprime financiare, transaksione të copëzuara apo në kesh, për të fshehur origjinën dhe për të përfituar në mënyrë të palikshme shuma deri mbi 5 milion euro. Bektashi akuzohet se në bashkëpunim me Maltezin kanë kryer pastrim të produkteve të veprës penale, teksa kanë fshehur origjinën e vërtetë të përfitimeve monetare të parregullta të Maltezit, duke i paraqitur ato si të ardhurat të ligjshme nga biznesi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.